Unë quhem Thanas Poçi, jam delegat i njësisë bashkiake numër 2, Bashkia Tiranë. Realisht kam një propozim dhe jo pyetje. Përsa i përket kapitullit drejtave të njeriut dhe integrimit të gjithanshëm të minoriteteve në Shqipëri. Mundesh që të shkretonja dhe statute nga Partisi Motra dhe konstatova që pothuajse në të gjitha modelet që unë shkretova, kishte një vëmendje të veçantë kapitullit të drejtave të njeriut, integrimit të minoriteteve dhe pa dyshim që do ta kishte këtë, pasi edhe tek ne në Shqipëri, dim shumë mirë që një nga 5 prioritetet vazhdon të qëndroj i patundur në listën e të pestave si prioriteti kyç të drejtave të njeriut dhe integrimi i minoriteteve. Kështu që mendoj që LSI-a si një forcë politike me vokacion shumë të qartë europian, por dhe me një politik të vendosur mbi parimet e social-demokracisë europiane, do të jetë shumë pozitive që në statutin e saj të ketë një vëmendje dhe një marrëdhënie specifike të veçantë, një kujdesje ndaj këtyre kategorive të shoqërisë, ndaj minoriteteve dhe në përgjithësi ndaj të gjitha shtresave që janë të rrezikuara ose të marginalizuara në shoqëri. Propozimi im konkret ka të bëjë me kapitullin e 8, kapitullin e fundit, në të cilin propozoj të shtojmë një formulim si vijon. LSI bashkëpunon me organizatat shoqërore të angazhuara në mbrojtjen e lirive dhe të drejtave themelore të njeriut. Ajo mbështet në mënyrë të veçantë organizatat shoqërore përfaqësuese të pakicave kombëtare, duke ju garantuar integrimin e gjithanshëm si dhe promovimin e mbrojtjen e identitetit të tyre etnik, kulturor, gjuhësor e fetar. Ky pra ishte propozimi i cili mendoj do të mundësoj që edhe me programi dhe platformën politike të LSI-së të krijojmë një marrëdhënie dhe një raport të veçantë me përfaqësuesit e komuniteteve, me shoqatat dhe organizatat që i përfaqësojnë ata. Faleminderit. Po, faleminderit. E konsideroj të drejtë dhe racional propozimin tuaj, prandaj ju lutem depozitojeni pranë sekretarisë me qëllim që ta përfshijmë në momentin e votimit dhe ta bëjmë pjesë integrale të statutit.